Se i keni bërë, kush i ka bërë këto pyetje të gjitha për Sulltanesha dashurinë? nën. Sulltanesha nën e ka Dhe bërë. Kostjani s'ka asnjë pyetje për dashurinë. Pse? Është bërë me hile. E, pyetja është çfarë ke sakrifikuar për hir të dashurisë? Ua, sa të thella më i motë. Po çfarë i keni këto Qa ke pyetje? sakrifikuar? Lek, zemër. Lek po e po. Ah, Ashtu, a? shumë. Sa? Sa ka qenë shifra më e madhe që ke shpenzuar për dashurinë? Po nuk kam, nuk them unë shifra se këtu nuk thot shifra, këtu thot çfarë ke Mirë, sakrifikuar. ha. Lek po e po. Po shiko, lek është absurde ta thuash si gjë. Kam sakrifikuar kohë. Koha mendoj unë që është një nga gjërat më të rëndësishme që ti mund t'i japësh një personi. Apo Okej. a biem dakord këtu? Po. Se dikush që nuk është aty për ty kur ti ke nevojë për të, nuk të Po do. shumë politikisht korrekte kjo si Koha? përgjigje. Mund të them këtë? Hë. Që kam sakrifikuar njerëz të tjerë për hir të Okej, dashurisë. kjo po. Po. Pra, kam lënë më njanë miq për hir të dashurisë, kam lënë më njanë familjar për hir të dashurisë. Ja, i keni këto klikime të qelqura. Je penduar? Jo. Cheers to that.